Me i brëna? O, me i brën gjatë karantinës, tri herë dikun jena i vnu, po mbrami u bëjshim bashkë se s'na u rike, di shusha fetë falëshëm e harajshëm. Po, kanë erë thëmë, shuqyrë që nuk më ka qilu na i snajpë, se kanë erë që zhvikem vrani dollë e mi qartë nervat, pasha zotin, te kësha po snajpë në qatë ku, e kësha gju drejt në kere, kësha palu më vëllën, qatë e kësha rënë. Kanë erë, në erë si a fali, prime po. Supator, edhe me asi megafoni, bërtit ke sa shmujke, e dollën kejt kuj shia e kusherete, babit bilej dhim ke kryte, unës dhisha ati, atin me bo nervoz ma shumë, ja bisha Ibro ik, a i heq, Ibro naljo heq, tani mësiti mu papuqja, e ma këthe e papuqen, aty na.